Kjo është një video që s'kam qare pa ja të rëgu edhe juve që e kom pa para disa dite. Këtu është djali dhe baba duke punu. Dhe kjo metali e godet babaj në këmp. Si shpeshit këtë djali nuk e ka i din. Se si ndodhe kjo. Babaj të është duke i dhim shumë koma. Mirë po këtë djali nuk e ka pritur që kja kom e ndodhe. Mirë po... Dhe djali po e vendos për sëri atë metalin aty. Me shpres që do të rrinë për sëri në vend.